Një zjarr i madh ka përfshirë Muzeun Kombëtar të Rio de Janeiros në Brazil, i cili njihet si institucioni më i vjetër shkencor në këtë vend. Zjarr fiksit janë duke u përballur me flakët në ndërtesë në të cilat gjenden më shumë se 20 milion eksponate. Deri tani nuk është raportuar për persona të përfshirë në flakët e së dielës. Muzeu, që dikur ka shërbyer si rezidencë për familjen mbretërore portugeze, ka shënuar 200 vjetorin e themelimit më herët gjatë vitit. Në pamjen shihet teksa zjarri përfshin ndërtesën pasi ky institucion ishte i mbyllur për turistët. Ende nuk është bërë ditur shkalla e dëmit si pasojë e zjarrit. Presidenti i vendit Michel Temer ka thënë përmes një postimi në Twitter se e diela ka qenë një ditë e trisht për të gjithë brazilianët, pasi ka humbur puna, kërkimi dhe njohuritë 200 vjeçare.